Ju përshëndes të gjithëve nga kjo ore mes ditës këtu në Top Channel. 38 persona rezultojnë të infektuar me COVID-19 në Shqipëri. Në buletinin e mes ditës, Ministria e Shëndetësisë dha shifrat e fundit si dhe gjendjen e pacientëve që po trajtohen në spital. Top Channel do të transmetoj sot një edicion special për situatën e krijuar nga koronavirusi në Shqipëri. Ne gjatë këtij edicioni do të lidhemi me gazetarët tanë në terren, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të vendit si edhe në Kosovë e në Greqi. Do të kemi gjatë këtij edicioni edhe lidhje direkte me mjekë e qytetarë që jetojnë në emigracion. Por le të lidhemi së pari me gazetaren ton Alma Demiraj. Ajo ndodhet pranë infektivit këtu në Tiranë. Alma, si është gjendja e të smurve? Pak më parë u ndoqa zonjën Fico, e cila foli për një trajtim aktual të 12 pacientëve aty, 2 prej të cilëve po marrin terapi intensive. Më thuaj informacionin e mëtejshëm. Në fakt, Genta, u ndodhem përpara Ministrisë së Shëndetësisë, nuk kam mbritur ende në infektiv, por kam qenë në kontakt me mjekët që janë duke ofruar shërbim atje. Janë 12 pacientë, pra sikundër ka deklaruar edhe zonja Fico, drejtoresa e Institutit të Shëndetit Publik. 2 prej tyre, një 61 vjeçar dhe një 66 vjeçar, janë futur tani më në terapi intensive. Por sipas asaj që më kanë thënë mjekët, vetëm një prej tyre është intubuar, pra është me frymarrje komanduar. Nuk jam në gjendje të ndaj se cili prej tyre ka qëndruar rreth një javë në spitalin Shefqet Ndroqi pra në ish sanatoriumin e Tiranës, pasi dhe informacionet që vinë janë shumë konfidenciale, pasi duhen dhënë në situatë epidemiologjie, thon mjekët, ato duhen dhënë vetëm nga Ministria e Shëndetësisë, por gjithsesi unë kam mundur të mësoj shumë pak, pra një pacient ka qëndruar për një javë në spitalin Shefqet Ndroqi. Nuk dihet nëse ai ka qenë izoluar, ka transmetuar COVID-19 tek pacientët tjerë, megjithse edhe sanatoriumi në një skenar të dytë të parashikuar nga task forca është planifikuar që të shërbejë për grumbullimin e pacientëve me COVID-19, pra besoj që edhe atje janë marrë të gjitha masat dhe mjekët shërbejnë me veshjet e posaçme për ta frenuar përhapjen e COVID-19. Ajo çfarë duhet thënë, Genta, duke parë dhe nga numri 38 pra që është deklaruar gjatë ditës së sotme ose gjatë 24 orëve, kemi 5 raste të reja. Nuk e di nëse kjo duhet na gëzoj, pasi një ditë më parë ne kishim 10 raste të reja të infektuar. Po kështu, nuk kemi një vatër të re pra në një qytet tjetër. Mbetemi ende, ndonse kemi 5 raste shtesë, por mbetemi ende në qytetet Tiranë, Durrës, Fier, Rogozhin dhe Elbasan, të cilët kanë raste të prekura me COVID-19. Shpresojmë që mos të kemi shpërthime komunitare, pra, por të jenë vetëm ato raste që kanë kontaktuar me rastet e infektuara, me ata të cilët janë deklaruar pozitiv me COVID-19. Megjithatë, duhet thënë, për sa kohë e kemi virusin në vendin ton, shifra duhet jetë më e lartë se sa ajo që deklarohet zyrtarisht apo ajo të cilëve u janë marrë tampon dhe kanë rezultuar pozitiv. Megjithatë, Genta, le të ndjekim edhe një herë deklaratën e drejtoresës së Institutit të Shëndetit Publik, zonjës Albana Fico. Rikthehemi sërish. Jam para jush në këtë dalje për të bërë përtitësimin më të fundit në lidhje me përhapjen e koronavirusit në Shqipëri. Në 24 orët e fundit, nga ana e Institutit të Shëndetit Publik, në bashkëpunim me epidemiologët e njësive vendore të kujdesit shëndetësor, ka vazhduar pandaluar puna në terren për identifikimin e rasteve dhe për gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara me COVID-19. Deri në këto momente janë testuar 505 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 38 raste. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë janë 22 raste, Durrës 5 raste, njëri prej të cilëve ka ndërruar jetë, Lushnjë 2 raste, Elbasan 2 raste, Fier 5 raste dhe Rogozhin 2 raste. Prej tyre, 12 gjenden të shtruar në spitalin infektiv nga Tirana, Durrësi, Fieri, Lushnja dhe Rogozhina. 2 prej të cilëve gjenden në terapinë intensive, një 66 vjeçar nga Lushnja dhe një 61 vjeçare nga Fieri.
ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Dua t'ju bëj thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Të kufizojmë rrezikun sa më shumë të jetë e mundur. Faleminderit. Do të shkojmë tani me njerë live në Prishtinë, aty ku po bëhen të ditura rastet e deri tanishme me koronavirus, i cili u shfaq dje dhe atje. E ndjekim. Trajtohen dhe të rrëfehen para infektologëve për dyshimet dhe shenjat eventuale klinike në COVID-19. Kështu, Instituti Kombëtar dje në total ka testuar 45 raste. Dhe e dini se gjatë pas ditës 2 kanë rezultat pozitiv dhe vonë mas mesnatës një tjetër që është pra përcjellës i rastit të Stublës. Në këtë mënyrë, Instituti Kombëtar ka rrumbullaksuar gjerë më tani 140 raste të testuara, prej të cilave në total tashmë i kemi 3 raste pozitive. Ne do të vazhdojmë punën tonë të testojmë, por unë kisha pasur një apel të veçantë për të gjithë qytetarët, sepse ne jemi në gjendje gatishmërie, Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i kanë bërë të gjitha parapërgatitjet dhe tashmë janë duke i zbatuar masat të cilat janë përshkruar në planin e gatishmërisë, që qytetarët të kenë kujdes, mos të vinë të paraqiten në klinikën infektive nëse nuk kanë shenja të dyshimta në koronavirus, tashmë të shpërndara dhe pothuajse e tërë popullata është e vetëdijshme. Temperaturë mbi 38 gradë Celsius, kollitje të thatë, dhëmbje fyti dhe vështërsi në frymarrje nuk duhet të paraqiten pa këto shenja në klinikën infektive. Edhe nëse i kanë këto shenja klinike për dyshim në koronavirus, tashmë Ministria e Shëndetësisë ka siguruar 5 telefona dhe do të sigurojë edhe 5 tjera, të cilat janë të vendosura në Institutin Kombëtar dhe prej dje mbi 500 thirrje janë përgjigjur ekipet e Institutit Kombëtar dhe kanë rekomanduar qytetarët se çka duhet dhe si duhet të veprojnë, edhe pse shumica e tyre në kërkesat e tyre kanë pasur kërkesa të ndryshme shëndetësore që nuk kanë të bëjnë me COVID-19. Megjithatë, ekipet janë përgjigjur në çdo pyetje dhe ne do të përgjigjemi në çdo pyetje. Vetëm po ju them që të kemi kujdes që mos të përhapet panik, sepse paniku është ndëshkues me ligj, paniku shkakton dëme më të mëdha se virusi, edhe në Kosovë mund të na shkaktojë dëme më të mëdha se vetë virusi COVID-19. Kaq për tash, unë vetëm ju lutem që pa panik dhe qetë. Ishim pra live me autoritetet shëndetësore në Prishtinë, të cilët kanë dalë në deklarata për mediat për të bërë të ditur pikërisht numrat e rasteve të prekura dhe ishin 3 të tilla tashmë në Kosovë. Ne do të shkojmë tani me njëherë tek gazetari ynë Muhamet Veliu, siç e dim, jeta në Shqipëri në fakt është pezulluar, nëse mund të themi, por gjithashtu ka një vigjilencë të madhe nga ana e autoriteteve rrugore për të qenë vigjilent lidhje me qarkullimin, për të respektuar rregullat e paravendosura dhe për të kërkuar ata të cilët shkelin pra ndalim qarkullimin e t'i ndalojnë ato. Por për më shumë informacion, ne do të lidhemi pra me Muhamet Veliun. Muhamet, më thuaj ku je në këto momente dhe a ka pasur persona të ndaluar sot? Genta, unë ndodhem në bulevardin Blu në Kamës, ku edhe këtu është ngritur një pikë kontrolli për të zbatuar urdhrin e moslejimit të automjeteve të cilat nuk kanë autorizimin për katës. Gjatë paraditës të sotme në këtë pikë kontrolli nuk është evidentuar asnjë automjet i cili lëvizte pa autorizimin e nevojshëm. Sa ka Genta, policia e shtetit ka njoftuar se gjatë 24 orëve të kaluara 745 persona në të gjithë territorin e Shqipërisë janë ndaluar në thyerje të urdhrit të ndalim qarkullimit. Pra, ata nuk kanë qenë të pajisur me autorizimin për katës. Pak më herët, kryeministri Edi Rama përmes një mesazhi në Facebook ka ashpërsuar masat përsa i përket ndalimit të qarkullimit. Sipas kryeministrit, të gjitha ata persona të cilët do të lëvizin automjete, do të lëvizin pa automjet, do të ndëshkohen me heqjen e patentës për 3 vite, madje do të sekuestrohet edhe makina. Po Genta?
Mohamed, unë të falenderoj për këtë lidhje dhe informacionet që na solle, edhe njëherë sigurisht shfrytëzojmë rastin të bëjmë apel qytetarëve të mos i përdorin makinat e tyre, siç na raportoi Mohamed Veliu në këto momente janë 740 persona të cilat janë ndaluar nga postbllokjet, nga policia sepse kanë qenë në kundravajtje me rregullat që janë vendosur këto ditë në vendin ton. Sigurisht masat janë ashpërsuar për çdo i cili lëviz pa leje në rrugë me automjetin e tij, pa lejet pra të cilat kërkohen në këto raste, do të ketë një penalizim deri në 3 vite të heqjes patentës. Në fakt, ashtu siç ndodhi në vendet fqinje që me shfaqjen e koronavirusit qytetarët janë dyndur në dyqane dhe tregje, në fakt nuk mungohen edhe abuzimet pikërisht nga ana e shitësve. Lidhemi me Sidorela Gjonin në një prej tregjeve të kryeqytetit. Sidorela, ku ndodhesh në këto momente dhe si janë çmimet aty ku je ti dhe atmosfera e përgjithshme, le të themi? Vjenta, përshëndetje, në fakt ndodhem në tregun ushqimor këtu në kombinat dhe ashtu siç ju treguat, ka pasur realisht lëvizje me çmimet, sidomos në rast se dikush kërkon të blejë 1 kile portokall apo edhe me limonat ka pasur lëvizje. Megjithatë, nëse bashkë do të bëjmë një shëtitje në këtë treg, do të vëmë re që për të mos e harruar është dita e verës edhe ka edhe ballokume, por konsumatorët janë dyndur tek kilja e portokallit që me sa më kanë treguar disa prej konsumatorëve, ka lëvizje në çmim me 30 ose 40 lek. Nëse e vini re, 1 kile portokall kushton sot 120 lek. Dhe në fakt nëse afrohemi shohim edhe limonat ka lëvizje të çmimit, por ndoshta jo për faj edhe të shitësve këtu në treg, por për ata të cilët furnizoheni, zotri, sa ka qenë 1 kile portokall dje dhe sa kushton sot? Për dinin tuaj ka luatit vogla çmimesh, po jo produktet bazë, vetëm portokalli pak, limoni, patatja është pa çmim, qepa pa çmim, mollët janë ulur, nuk janë ngritur. Që do të thotë ka lëvizur vetëm çmimi i portokallit. Pse u rrit çmimi? Po, normalisht se të përdorim më shumë për gripe për kështu dhe prandaj. Ditët e fundit ka pasur një rritje të kërkesës për portokall apo jo? Është kërkesë ofertë në moment. A ka ankesa nga konsumatori për rritjen e çmimit? Jo, deri tash jo. S'kam patur ankesa. Po sot a keni patur shitje të lartë të portokallit? Po. Shumë shitje portokalli. Ne normalisht atë fitimin tonë marrim njësoj, si shkoi 1200, si shkoi 700 lekë, në pjesën tonë marrim normale. Çfarë ju është komunikuar në momentin që keni bërë furnizimin? Ka kërkesë të madhe dhe nuk ka normal, nuk ka tregu. Pati një ndërprerje tregut, pati kur bllokon dhe tralet në Durrës që vinin furnizim. Pati goxha ndërprerje dhe mungesa e tregut ngritë çmimin, asgjë tjetër. Faleminderit. Në fakt do doja të theksoja edhe pjesën që në treg janë të shumt persona të cilët nuk e kanë respektuar shumë rregullin që të qëndrojnë në shtëpi dhe ka një lëvizje më të lartë se ç'ndoshta do ishte normale të kishte Genta, dhe ka shumë nga ata persona të cilët nuk ruajnë as distancë 1 metër, por nuk mbajnë as maska apo doreza. Gjithsesi, nëse vijojmë të ja ku kemi edhe një person me mask, si mund të ma shpjegosh rritjen e çmimit të portokallit? Si mund të toni se s'kena maska kemi. Shumica e personave. Si, ashtu në çmimet, totalisht janë ullë komplet. Janë ullur çmimet. Janë ullë çmimet, po janë ullë çmimet. Po portokalli pse kushton më shumë se dje? Kushton portokalli. Çmimi është ullë komplet. Konsumatorët më kanë treguar që ka qenë 90 lekë dje. Konsumatorët janë ato që janë socialistë dhe kërkojnë që ne vujmë. Asnjë nuk ka ngritur çmimet fare. Janë ndunur çmimet, lutem. Zotria tregon që është ulur çmimi, ndërkohë gjithsesi ne folëm edhe me një prej shitësve në këtë dyqan që na tregoi qartësisht që çmimi është rritur me 40 lekë maksimumi. Gjithsesi, nëse afrohemi më tej, Genta, do shohim që nuk është se e ka ndryshuar vetëm një çmimin, por janë të gjithë në treg të cilët kanë pasur një rritje të çmimit, duke qenë se e theksoj edhe një herë jo për faj të tyre, por për faj të personave nga ku ata furnizohen. Gjithsesi, ajo që duhet theksuar është se konsumatori është dyndur vetëm tek portokallet më tepër. Zotrit, çmimi i portokallit është rritur edhe në dyqanin tuaj, besoj. Pse ka ndodhur kjo? Ndodh rritje në tregun e madh. Ndodh atje, do ndodhi edhe këtu poshtë. Një lloj është. Çfarë ju është komunikuar për rritjen e çmimit të portokallit?
Se di, nuk s'jep njëri komunikim parë, atje nuk përfill njëri. Po ju sot a keni pasur shitje të lartë? E dobët. Njerëzit janë ngujur e shtëpia dhe shumë e dobët. Sa kushton të dje 1 kile portokall dhe sa kushton sot? Para 2 ditëve, për shembull, portokalli ishte 800, sot ka shkuar 1200. Ka marrë rritje 400 lekë për herë. 400 lekë. Limoni po ashtu, shumë lart. Po shumë lart limoni. Kurse tjera normalisht janë molla, të tjerat janë çmime normale. Po një pyetje më të rreq vëmendjen, ky portokall e keni vizatuar vet? Shikoj njerëzit që të vëjnë maskën. Mos ta harrojnë maskën. Për sensibilizimin e njerëzve që vendosin maska, sepse shumë njerëz nuk e vendosin, sepse e marrin me shaka këtë punën e virusit, që të marrin maska. Domethënë kemi bërë edhe pak si tip shakaje, po edhe ashtu mund të sensibilizojmë. A keni pasur ankesa nga konsumatorët për rritjen e çmimit? Shumë, sot shumë fare. Po s'kemi që t'i bëjmë, sepse ngrihen atje. Biles sot na njoftuan se atje do ulën çmimet. Sa kaloi kjo kriza, e që do mbyllen tregu, do rritën shumë çmimet. Do rritën domethënë, tani që do fillon e ke parasysh, janë ulur, sot ishte ulur pak portokalli. Po sot s'kemi bërë furnizime. Për të mos mbetur vetëm tek portokalli, a ju shqetëson fakti që nuk përdoren maskat dhe nuk qëndrojnë nga 1 metër larg, nuk mbajnë distancën? Po shqetëson pak tani, po domethënë këtë punën e ka marrë, punën e virusit e ka marrë si tip shakaje, edhe që punë kombinati herë nuk e vrasin mendin fare. Ra ndonjë tek tuk që e vret mend që vendos maska doreza. Kurse ne domethënë kemi pak frikë sepse komunikojmë me shumë veta këtu afër edhe ekziston mundësia frikës. Me që Zojmë, se mendoni që është rritur çmimi i portokallit? Pra këto udhime dhe... Po Genta, më thuaj. Në fakt, Sidorela, pikërisht pra me që je tek tregu dhe ti po e konstaton, po na e përcjell në faktin që në produkte të caktuara si portokalli, për shembull, është rritur çmimi, është momenti ndoshta të themi se dhe Ministria e Financave ka vënë në dispozicion një numër ku qytetarët mund të telefonojnë pikërisht për të denoncuar abuzuesit me rritjen e çmimeve në këto momente, gjë që është tërësisht e papranueshme, e madje e ndëshkueshme. Ti po na tregoje vetë pak më parë këtë gjë në treg, ndoshta të tjerë zëra qytetarësh apo shitësit mund të jenë sërish në mikrofonin tënd. Po Genta, gjithashtu dua të shtoj dhe pjesën që ka pasur nga ata shitës të dyqaneve, të cilët janë trembur nga mikrofoni i Top Channel edhe kanë kërkuar që të mos filmohet në dyqanet e tyre. Ata janë persona të cilët kanë patur dhe çmimin më të lartë të kiles portokallit. Është totalisht abuzive në fakt, Sidorela, por ajo çfarë ti nxorë gjithashtu si problematik në këtë raportim është edhe pika tjetër dhe shumë e rëndësishme që për fat të keq ndoshta nuk po kuptohet aq sa duhet. Ndaj le të themi të gjithë atyre të cilët dalin në tregje për të bërë pazar apo dalin për ato nevojat të tyre minimale të bëjnë kujdes me respektimin e distancës nga njëri tjetri. Kjo është shumë e rëndësishme. E tha pak më parë edhe zotria që foli në mikrofonin tënd. Më thuaj. Ajo që dua gjithashtu të shtoj është se pjesa më e madhe atyre personave të cilët bëjnë pazarin, blen portokallin apo gjithçka tjetër në treg, është pjesa e të moshuarve që ndoshta kemi theksuar çdo ditët e fundit, që janë dhe grupi më i rrezikuar nga koronavirusi, por janë gjithashtu ata të cilët dalin më tepër nga shtëpit, dalin pa maska, nuk ruajnë distancën 1 metër dhe provojnë të bëjnë pazar apo dhe shëtitje në rrugët e Tiranës. Por gjithsesi unë e theksoj, si në kombinat nuk kam parë sot, të paktën nga rruga që kemi bërë me makinë me operatorin Besfort Kryeziu, nuk kemi parë që të ketë një dyndje njerëzish kaq sa në zonën e kombinatit. Konstatimi yt në lidhje me prezencën e personave të moshës së tretë në treg është shumë e vënd dhe duhet dëgjuar fort në fakt Sidorela, sepse pikërisht siç e kemi thënë pra këto ditë pa pushime edhe në edicionet tona informative, ata janë pjesa më e prekur. Të gjithë familjarët duhet të ruajnë të afërmit e tyre, të bëjnë kujdes, të mos neglizhojmë dhe të mos e marrim lehtë rrezikun që na ka trokitur në derë, me cilin po
përballemi nga dita në ditë. Si do relagjoni nga tregu në pjesën e kombinatit të falenderoj për informacionin, do të jemi sërish në lidhje të mëtejshme bashkë. Do të shkojmë tani në qytetin e Shkodrës. Në Shkodër ka më pak njerëz në rrugë, por sërish lëvizje me bicikleta atje. Ndërkohë janë bllokuar hyrje daljet nga Muriqani dhe Vermoshi. Por lidhemi për më shumë me gazetarin ton Klodian Zhivani. Klodian, si është situata në Shkodër? Përshëndetje, në qytetin e Shkodrës sot fatmirësisht ka më pak prani qytetarësh në rrugë, por sërish lëvizjet me bicikleta janë të shumta. Që prej ditës së djeshme është bllokuar edhe qarkullimi i automjeteve, ku ka jo pak shkelës, ndaj rreth 80 drejtuesve të automjeteve janë marrë masa administrative duke bllokuar lejen e qarkullimit apo patentat, ndërsa për 15 prej tyre janë shoqëruar në polici, ku 3 janë arrestuar për shkak se kanë kundërshtuar më dhunë forcat e policisë. Urdhrit për të mbyllur lokalet, restorantet apo fast foodet janë përgjigjur thuajse të gjitha bizneset. I njëjti urdhër është zbatuar edhe në pikat e kalimit kufitar të Muriqanit dhe Vermoshit, ku tashmë janë bllokuar të gjitha hyrjet e daljet, ndërsa në Han të Hotit vijojnë transporti i mallrave përmes trailerëve, por edhe qytetarëve të cilët kanë marrë një leje të posaçme në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës. Mbetet për të parë në orët në vijim pika turistike të Zogajt dhe Shirokës, ku në ditë normale ato janë të shumë populluara. Ne do të zhvendosim pas pak minutash atje për të raportuar, ku shpresojmë që të paktën sot të ketë prani të pak qytetarësh. Po, Klodian, dhe në fakt më bën përshtypje në fakt se si ka një numër jo të vogël, siç the, drejtuesish automjetesh, të cilët nuk po i përgjigjen siç duhet urdhrit të dhënë në këtë situatë. Ndaj ndoshta edhe më pas teksa je ende në teren, ke mundësi të pyesësh ndonjërin prej tyre si e mendojnë, përse dalin akoma në rrugë kur nuk pajisen dhe me lejen e duhur për ta bërë këtë gjë. Sigurisht në raportet e tjera që ti do të kesh, do të na informosh më shumë. Po, ne kemi patur, nëse mundem, ne kemi patur edhe një komunikim me drejtuesit e policisë rrugore në Shkodër gjatë ditës së djeshme, ku arsyet e qytetarëve tashmë janë paksa çesharake, mund të themi, duan të shkojnë të blejnë në supermarkete me makinë, ose duan të shkojnë të takojnë të afërmit e tyre në Burgun e Re, që ishte një nga kërkesat e ditës së djeshme, ku normalisht automatikisht u bllokuan. Pikrisht në fakt, Klodian, ndaj doja të ndaleshim për ta theksuar këtë gjë, pra. Ju lutem mos neglizhoni, mos e merrni lehtë, të bëjmë maksimumin ton, pra, përmes vetë kufizimit për të mbrojtur familjarët tanë. Klodian Zhivani nga Shkodra, të falenderoj për informacionet. Masat e reja të marra nga qeveria kanë bllokuar edhe lundrimet me Greqinë sa i takon transportit të pasagjerëve. Lidhemi me Vali Qurfiqin në Durrës. Vali, a vazhdojnë të vinë anije mallrash aty? Po, Genta, vazhdojnë të vinë anije mallrash, pasi transporti i mallrave nuk është pezulluar as me linjat e Italisë, as dhe me ato të Greqisë, por vetëm për pasagjerët. Asnjë pasagjer nuk do të udhtojë që nga dita e sotme drejt Greqisë përmes linjave të tragjeteve. Kryesisht është ajo që bën linjën Sarand-Korfuz dhe Anasjelltas, e cila është lajmëruar nga autoritetet detare që të mos pranojë më asnjë pasagjer deri në një urdhër të dytë. Në të kundërt, operatorët janë paralajmëruar se do të hiqet licenca e ushtrimit të aktivitetit për shërbimin e transportit ndërkombëtar të pasagjerëve në rast se do të vihet rikthyrja e këtij urdhri. Ndërkohë, të gjithë kamionat e mallrave që përdorin linjat e tragjeteve vijojnë të sjellin mallra nga portet e vendeve fqinj, si Italisë ashtu edhe Greqisë, për të mundësuar kështu edhe të gjithë shërbimet, nevojat e qytetarëve në këtë periudhë të ngarkuar, ku edhe konsumi duket se është rritur. Ndërkohë, mund të shtoj diçka edhe në lidhje me Po. Mallrat që qarkullojnë normalisht dhe do të vijojnë të qarkullojnë pas një lloj problemi për të mbuluar të gjitha nevojat e tregut në të dy brigjet e Adriatikut, por edhe me shtetin tonë fqinj jugor, Greqinë. Mirë, Vali, unë falenderoj për informacionet që solle. Në fakt edhe pas teje duket
që ka një prezencë jashtë zakonisht të vogël të njerëzve, le të shpresojmë që është mirë kuptuar, është mirë kuptuar shtrëngimi i masave të marra në situatën e krijuar. Por do të lidhemi tani me pikën kufitare të Kapshticës, ku na pret Doriela Çule. Ati është ndaluar kalimi i autobusëve, por jo i mjeteve private. Doriela, a ka autobuse në kufi që ende nuk kanë ndjeni për ndalesën? Dhe a ka gjithashtu dhe mjete private? Kufitarët të Kapshticës prej disa orësh është plotësisht e qetë, lëvizjet me automjete private janë të ulura në maksimum, nuk ka lëvizje, kanë kaluar vetëm 5 apo 6 automjete për gjatë 2-3 orëve të fundit, ndërkohë që nuk ka patur autobus të cilët kanë erdhur këtu të pa informuar. Situata është e qetë, ndërsa nga ana tjetër, gjatë 24 orëve të fundit edhe shifrat e hyrje daljeve janë ulur ndjeshëm. Janë në total 1200 hyrje dalje, prej të cilave 700 hyrje për në vendin tonë dhe 495 dalje. Krahasuar me shifrat normale të kësaj pike të kalimit kufitar, mund të themi se relativisht janë ulur ndjeshëm, pasi zakonisht këtu përpunohen për udhëtarët rreth 4000 dokumenta në 24 orë, pra kemi ndoshta edhe një ndërgjegjësim të qytetarëve dhe banorëve të cilët preferojnë që të mos lëvizin në drejtim të Greqisë, apo edhe ata që janë nisur nga Greqia nuk vinë në Shqipëri, pra janë ulur ndjeshëm lëvizjet. Ndërkaq që në fakt Doriela ka raportime aktualisht për grupe sirianësh në kufirin e Gjelbër. Çfarë informacioni ke, a janë ndaluar ata, çfarë po ndodh aktualisht? Në fakt, ngrohja e motit dhe rritja me disa grade temperaturave duket se lehtëson udhëtimin e këtyre emigrantëve të cilët vinë nga shteti grek dhe hynë nëpërmjet fshatrave kufitar të Korçës, kryesisht disa fshatra kufitar në zonën e Devollit, por edhe Darda mbetet një prej shtigjeve kryesore, me sa ditë llogariten deri 30 emigrantë të cilët ilegalisht kufirin dhe që kapen për gjatë udhëtimit të tyre apo përpjekjes për të hyrë në Shqipëri. Gjithsesi, postbllogjet vazhdojnë të jenë prezente në zonat kyçe që lidhin qytetet. Ishim pra me Doriela Çulen, e cila sapo na raportoi nga Kapshtica. Ne do të zhvendosemi tani në një tjetër pikë kufitare me Greqinë në Kakavi. Ne kemi atje gazetaren ton Kristina Fidi. Kristina, unë të përshëndes, si është qarkullimi aktualisht aty? Përshëndetje Genta, siç mund ta shikoni dhe vetë qarkullimi është minimal. Këtë ditë kemi pasur ndoshta fluksin më të ulët të gjithë këtij viti, me vetëm 225 udhëtar në hyrje nga Greqia, që prej mëngjesit është ndërprer edhe këtu qarkullimi për autobusët, po kalojnë vetëm veturat edhe kamionët e transportit të mallrave. Ka edhe shumë qytetar, domethënë mes tyre 225 njerëzve që kanë ardhur me këmbë, preferojnë që ta kalojnë pikën e kufirit me këmbë. Vazhdojnë shërbimet e njësive të shëndetit. Këtu janë 6 mjek dhe infermier të instaluar për 24 orë, që po skedojnë të gjithë udhëtarët në këto momente. Çfarë vlen të theksohet është që një tjetër aksion është vendosur në të gjithë qarkun, në të gjithë territorin e qarkut, dhe ekipet e shëndetit, e drejtorisë shëndetit publik, të ndihmuar dhe nga policia, janë duke gjurmuar të gjithë ata qytetarë që kanë hyrë në Shqipëri prej Italisë, dhe po konsiderojnë trokitjet në portat e tyre për t'i detyruar të vetë izolohen për afatin 14 ditor. Çka do të ndodhë që prej ditës së sotme edhe për qytetarët që po hynë nga Greqia, sidomos nga vatrat tashmë të konfirmuara të koronavirusit në Greqi, tashmë do detyrohen qytetarët që po vinë nga Athina dhe Selaniku si fillim të vetë izolohen në shtëpitë e tyre pasi kalojnë këtë portë hyrëse për në Shqipëri. Kristina, dua do të bëj dhe ty një pyetje që ja bëm pak më parë dhe Doriela Çules në Kapshticë. Ka raportime se duke përfituar nga ngroja e motit, grupe sirianësh janë duke ecur, duke përdorur kufirin e Gjelbër për ta kaluar atë. A ke informacione dhe çfarë masash po merren për ndalimin e tyre?
Është e vërtetë edhe për kakavien kjo, kemi një rutinë të policisë kufitare që i trajton për ditë këto raste, kemi gati 40-50 raste që nuk lidhen vetëm me qytetarët nga Siria, por edhe nga vende të tjera, nga Afganistani dhe vende të tjera të lindjes dhe të Azis, që trajtohen sipas procedurave, por nuk kemi kërkesa të shtuara për azil në Shqipëri. Procedurat janë ato normale ku ata intervistohen dhe ata që nuk kërkojnë azil në Shqipëri kthehen pas në vendin e origjinës. Kemi të bëjmë me masa normale të kësaj periudhe, por vëmendja duhet theksuar që është në fakt në përpunimin e të dhënave për ata që kalojnë përmes kësaj pike. Unë të falenderoj Kristina Fidhi për informacionet që përcollen, ne do të kemi sërish lidhje të tjera. Ndërkaq që emergjenca e koronavirusit është një prej situatave më të rënda që po përjetojnë shqiptarët. Pak muaj pas tërmetit, shkojmë tani në një zonë të prekur nga dëmet e 26 nëntorit kaluar. Gazetarja Kristi Gongo ka biseduar me banorët si po e përjetojnë ata. Pikërisht lidhemi me Kristin, linja për ty Kristi. Genta, të përshëndesim, është vendosur në periferi të Tiranës, në fshatin Pres, ku është një nga zonat më të prekura nga tërmeti, dhe siç mund ta shikoni edhe nga pamjet që ofron Sajmir Latifi, në shtëpia e banorëve e familjes Kaxheri është e shpallur e pa banueshme, ndërkohë që një çadër gjendet në mes të oborrit. Dhe pa kaluar mirë frika e tërmetit, banorëve u shumë fishuar kjo ndjenjë me mbërritjen e koronavirusit në Shqipëri. Ne në fakt do kemi mundësi tani të bisedojmë me banoren zonjën Zyra, e cila është 80 vjeç dhe po na tregonte se në gjithë jetën e saj nuk ka përjetuar kaq frikë brenda një viti. Edhe në fakt duhet përmendur gjithashtu se teksa trokitëm në këtë derë, në shtëpinë e tyre, teksa u hap dera, ata respektuan në mënyrë shumë të drejtë masat e marra ndaj koronavirusit. Nuk na u dha dora, gjithashtu ruajt edhe distanca e duhur ndaj koronavirusit. Përshëndetje zonjë, si u duket kjo situatë? Po situata ju e shifni në vetë, mo situatë e vështirë nuk ka. Nuk e maj men, këtë situatë, asë herë, po punta e Zotit. Nëna Zyra, ju sa gjithashtu që keni djalin në Itali edhe 2 mbesat. Kemi djalin në 2 mesat, e në 6 nipa i kom vegjel aty më Greqi, e 2 quna. Keni komunikuar me ta? Po, kemi komunikuar mram. Me ta. Tani meraku i tyre ishte, ndërkohë që ra tërmeti këtu, meraku për ju. Tashmë të gjithë jeni përfshirë në këtë frikën e koronavirusit. Frikën e koronavirusit, në frikën e tërmetit, po jam punë për një, punë Zotit, që të bëjmë, qërë të bëjmë. Robi sa mo kështë bitë më i farë dë bohat. S'ka që më bo. Jeni e friksuar? Nuk jemi friksuar. O punë Zoti. Ju për vete jo, po më tregonit që... Për fëmijët, po. Për fëmijët moja, atje në Armenja. Për kalamojt, se janë 3. Ata s'kan kalu jetë. Po çfarë masash keni marrë ju këtu në Prez? Po çfarë masa, çfarë të marrim në shkretë, çfarë të bëjmë? Ata s'kan ka më shku mo. Çfarë ka ndryshuar këtu? Treguat që nuk vinë më njerëz të vizitojnë, nuk që rasni më njerëzit. Nuk ka ardhasi i ri mo. S'ka ardhasi i ri, s'ka asan të bim këto të bim ato se gjos vinë, asë gjos. Ma vesh veç ke Zoti, se për këta ke ngordh. Çfarë të bësh? Çfarë ka ndryshuar në traditë, them? Nëse më përpara njerëzit takoheshin dhe që raseshin, ju në tregoni më të kujdesshme tani. Njerëzit më përpara kanë qenë dashjoni për tjetrit, i vjen me njëni tjetrit, e havitjen njëni tjetrin, së së havitje rimo. Jo kjo, se kjo është njëtëse, ose mund një njëtëse, për këto jo, për në për të met jo. Se për këto s'ka se mu havit, se për dom veti ju. Ju keni përjetuar edhe luftën? Luftën e kemi përjetu, kemi pas qenë qef më përpyllat, asaj i qifeshi. Ikje, mja ne më ka si bitë e menja, kurse kësa s'keku me një qef, kjo është punë për një. Kjo s'keku, veç Zoti këthef dorën marë, jo veç për fëmijët e mi, po për gjithë shtetet, për gjithë jetën e robet, për gjithë Evropën, këthef dorën Zoti marë, vuf dorën mrëpt.
Ju do vazhdoni që qëndroni në çadër? Në çadër, në çadër. Sa mund të respektohet aty distanca? Sa mund, aty mo jemi në mirë rrugit, se kemi në sobën, ditën rrimi aty, në ham darkë, në vimi këtu. Që të bënë? Shumë e vështirë për të përballuar. Shumë e vështirë për të përballuar, për vështirë e mjë ashtë në oshë. Veç që aty në Armenia në ashtike kalamajtë. Urojmë që gjithçka të përmirësohet, qoftë nga frika e tërmetit, por gjithashtu edhe nga koronavirusi, si dhe të merren masat e duhura për të bërë gjithashtu edhe këta banor me shtëpi sa më parë, por gjithashtu duke respektuar edhe masat mbrojtëse për parandalimin e përhapjes sëmundjes infektive COVID-19. Sigurisht, Kristi, janë pikërisht këta njerëz që pak më parë përjetuan në fatkeqësinë e madhe të tërmetit që meritojnë sërish një vëmendje të veçantë. E sërish u duhet të jenë vigjilent për të ruetur nga një tjetër fatkeqësi natyrore, siç është përballja me koronavirusin. E dëgjuam zonjën Zyrat teksa na tregoi në fakt edhe situatën me fëmijët e saj, cilët janë në Itali, ajo mendjen e ka atje, por secili duhet bëjë të vetën. Dhe kaq sot është dita e verës dhe normalisht Tirana duhet ishte plot, sipas traditës. Ne zhvendosemi tani në bulevard ku ndodhet gazetarja Elda Menga. Elda, përshëndetje, ka njerëz që nuk e kanë prishur në fakt ritualin? Gjenta të përshëndes, ky 14 mars vjen ndryshe për banorët e Tiranës, të cilët kanë vendosur të mbyllin derën armikut të paftuar dhe të mos dalin të festojnë ditën e verës. Numërohen me gishtat e dorës banorët të cilët kanë thyer karantinën dhe kanë zgjedhur të bëjnë një shëtitje në bulevard, ndërkohë heshtja e kësaj dite thyet shpeshherë nga pak makina të autorizuara për të lëvizur për punë dhe detyra të nevojshme. E vetmja shenjë Gjenta në bulevard që sot është 14 marsi, pra dita e verës, është dekori vendosur prej 2 javësh tashmë nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë verore traditë të kësaj feste, me sa duket janë zëvendësuar edhe me doreza të cilat unë i mbaj në duar në kuadër edhe të këshillatve të mjekëve për kundër përhapjes së koronavirusit. Nëse bëjmë një kontrast Gjenta me një vit më parë, nëse ky shesh, ky bulevard gumëzhinte nga muzika, festa, aktivitetet kulturore dhe sportive, sot pas një viti, ai është krejt i trisht. Po ashtu, edhe festimet janë pezulluar dhe anulluar nga Bashkia e Tiranës, ka pasur një agjendë të ngjeshur, të paktën ashtu sikur se çdo vit edhe për këtë vit, por për shkak edhe të masave drastike të marra kundër përhapjes së COVID-19, Bashkia e Tiranës ka vendosur të zbatoj vendimet e qeverisë dhe të anulloj koncertet si në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ashtu edhe në sheshin Skënderbej, apo edhe në sheshin Nën Tereza, si dhe kodrat e liçenit. Koncerti më i njohur i anulluar është ai i këngëtarit të famshëm Maluma, i cili do të zhvendoset për një kohë të më vonshme, ndërkohë në kuadër edhe të masave të marra, Bashkia ka vendosur të bëjë her pas here njoftime qytetarëve që të shmangin grumbullimet, sidomos në këto ditë të cilat janë të vështira për shqiptarët. Po ashtu Gjenta, unë dua t'i përsëris edhe një herë mesazhin shqiptarëve, duke parë që shumë prej tyre kanë vendosur t'i gëzojnë rrezeve të diellit apo dhe temperaturat e larta, të qëndrojnë në shtëpi pranë familjeve të tyre, pasi të gjithë bashkë kështu mund ta kalojmë këtë situatë të vështirë dhe do kemi ditë të tjera të cilat do i gëzojmë jo vetëm diellin, por edhe jetën. Po Elda, dhe pikërisht unë mendoj se të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin e mirëpresin lajmin që ti na jep në raportin tënd për një prezencë shumë të vogël të njerëzve në rrugë, për një minimizim të trafikut sipas kushteve që janë vendosur tashmë. Dhe të mos harrojmë edhe një gjë, Elda, ti e ceke pak. Në fakt, thelbi i ditës verës, cili është? Është pikërisht gëzimi për ringjalljen e jetës apo për vazhdimsinë e saj. Ndaj ato që ti maska dhe dorezat, sot na duhen pikërisht në emër të kësaj vazhdimësie për të ruajtur veten tonë, që fati e solli që në këtë 14 mars, ditës simbol të ditës verës, po simbol të ripërtëritjes dhe vazhdimësisë së jetës, ne të jemi këtu e të raportojmë për një moment të jashtëzakonshëm kur në fakt na duhet të ruhemi për ta mbrojtur atë. Të falenderoj për raportin tënd.
Po në qytetin simbol në fakt të kësaj feste, çfarë po ndodh, si po festojnë sot qytetarët në Elbasan? Për të mësuar lidhemi me gazetaren ton Bruna Kërçyku. Bruna, si është atmosfera sot në këtë ditë pazakont në Elbasan? Përshëndetje, në fakt për më shumë se 10 vite më radhë, në çdo 14 mars unë nga këtu ju kam raportuar festimet e ditës së verës në qytetin e Elbasanit. Nga aty ku nisi zanafilla e kësaj feste, e cila ashtu siç thatë edhe ju simbolizon ripërtëritjen e natyrës, ripërtëritjen e njerëzve. Por kur më parë nuk ua kam sjell këtë shesh kaq të boshatisur si sot. Sot këtu duhet ishin mira njerëz, miq dhe elbasanas që të festonin së bashku ditën e verës. E megjithatë, duket një sensibilizim i madh, le të themi, pavarësisht disa lëvizjeve në rrugë, i qytetarëve që kanë zgjedhur të festojnë në familjet e tyre, që kanë zgjedhur të ruajnë shëndetin e tyre, shëndetin e familjarëve, por edhe të gjithë komunitetit, le të themi. Edhe këto pak lëvizje, një pjesë e mirë e njerëzve kanë ruajtur, le të themi, normat e sigurisë, që janë maskat apo dorezat, por vlen për t'u theksuar grumbullimet akoma të moshës së tretë. Duket se ka një mungesë vetëdijësimi të kësaj moshe për qëndruar në shtëpi, në përparqe në përlulishte, vazhdojnë të qëndrojnë mosha e tretë, të cilët përpiqen të argëtohen, por do të ishte momenti që sot dhe të gjitha ditët në vijim, derisa kjo situatë jo e zakon të kaloj, të ishin në shtëpitë e tyre. Por dua të them, dua të jap edhe një lajm tjetër të mirë sot nga Elbasani, përveç 2 rasteve me koronavirus të identifikuara tashmë prej 2 ditësh, të cilët fatmirësisht gjenden në gjendje të mirë shëndetësore, 8 mostrat e dërguara për analiza kanë rezultuar të 8 negative dhe janë të gjitha raste që kanë pasur kontakte me personat që tashmë rezultojnë të jenë pozitiv në Elbasan. Ndërkohë, vlen të theksohet se asnjë analizë tjetër nuk është çuar në Tiranë. Kjo për faktin sepse nuk ka pasur nga Elbasani thirrje drejt 127-ës për raste të veçanta apo simptoma të ngjashme me ato të COVID-19. Duhet vlerësuar vetëdijësimi i qytetarëve të Elbasanit që sot do të festojnë pranë familjeve të tyre. Është simbole kësaj dite edhe një piknik në natyrë, sot pikniku le të jetë ajo borri i shtëpisë apo balkoni, ndërkohë që t'i gëzohemi së bashku familjes, t'i gëzohemi shëndetit të mirë që e kemi fatmirësisht dhe do të festojmë patjetër vitin tjetër këtu në sheshin e Elbasanit, në të gjithë Shqipërinë, aty ku sot festohet dita e verës edhe duke çuar urimet të përshëndetjet për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Faleminderit Bruna Kërçyku për raportin tënd, plot nota pozitive në fakt, së pari duke u nisur pikërisht nga reduktimi i rasteve që presupozohej dhe mendohej se mund të ishin të infektuar si pasojë e kontakteve me njerëzit të cilët kanë rezultuar pozitiv, pra ata 2 për të cilët i fole pak më parë. E pastaj sigurisht jam e bindur që në çdo familje elbasanase festa po ndodh në këto momente që flasim, me siguri kanë kurorën e luleve, kanë simbolet e ditës festës dhe mbi të gjitha ballokumen. Beroret tek dora, ballokumen tek tavolina. Faleminderit Bruna Kërçyku, faleminderit për informacionet nga qyteti i Elbasanit. Ne do të shkojmë tani në qytetin e Lezhës, do të jemi atje me gazetaren ton Kristiana Pemaj. Kristiana, si janë zgjuar lezhjanët sot? Po, përshëndetje, sot Lezhë është zgjuar e qetë, me pak njerëz në rrugë që kanë dalë nga shtëpitë e tyre, me pak automjete që lëvizin kryesisht automjetet që kanë autorizim nga ana e policisë së shtetit, por ka patur edhe rastet atyre personave të cilët kanë tentuar të thyen rregullat, por që janë ndaluar nga policia e shtetit në postbllokët e ngritura dhe kanë marrë edhe masat administrative. Ndërkohë, situata avion që të jetë e qetë edhe në Laç, por edhe në Mirdit. Në urgjencën e këtyre spitaleve, në spitalin e Lezhës, Laçit dhe Mirditës, situata është mjaft e qetë, duhet theksuar se ne raportojmë lajme të mira nga Lezhë, duke qenë se nuk kemi asnjë rast të infektuar me koronavirus. Unë falenderoj shumë Kristiana Pemaj, gjithsesi masat vlen për të gjithë, masat për të respektuar gjitha rregullat në kushtet e vendosura.
Falenderoj për informacione, do të kemi sërish lidhje të tjera. Në vijim, ne do të shkojmë në Vlorë, atje ku ka nisur një proces dezinfektimi i ambienteve publike. Në këto momente kam në lidhje pikërisht zonjën Arlinda apo jo Veiza, e cila do të na jap një informacion më shumë lidhur me këtë. Periudhë që është përndar një cik virusi kudo në Shqipëri. Ne kemi filluar disinfektimet këtu në qytetin e Vlorës që prej datës 26 në institucionet arsimore, si që janë qerdhe, kopshte, shkolla. I kemi cekur në gjitha bashkinë e Vlorës, më pas ka vazhduar paralelisht disinfektimi i institucioneve ku ka vend grumbullim njerëzish, të tilla si që janë bibliotekat, institucionet e tatim taksave, gjykatet shkallës parë, apelit, administrative, si dhe muzeumet që kanë pasur numër të lartë vizitorësh. Më tej është vazhduar disinfektimi i parkut urban si dhe gjitha autobusëve, të cilat kanë një posibilitet të risku të lartë për kontaminime. Gjithashtu është bërë disinfektimi i arkave të ujësjelljes, zyrave të ujësjelljes që kanë grumbullim edhe atje një posibilitet rrezik i lartë kontaminimi. Gjithashtu paralelisht është vazhduar me disinfektimin e gjithë rrugëve të qytetit në orët e natës. Fillimisht është bërë disinfektimi i trotuarit bulevardit Vlorë-Skel nga firma pastruese me preparat disinfektimi për rrugën dhe në orët e mëngjesit nga punëtorët e disinfektimit është proceduar nga të dyja anët e trotuarit me disinfektim për trotuaret, koshat, stolat, gjithçka që është gjetur është disinfektuar çdo metër katror. Në këto ditë është vazhduar gjithashtu disinfektimi i lungomares, pikërisht ditën e djeshme është bërë disinfektimi i lungomares, rrugët, trotuaret, stolat, gjithçka është prekur. Ditën e sotme është bërë disinfektimi i rrugës alternative dytësore të lungomares, e cila është disinfektuar më parë nga makina që disinfekton rrugën dhe ne kemi bërë disinfektimin e trotuareve, stolave, kosheve, bloqeve të pallatit. Gjithashtu është bërë disinfektimi i tregjeve, kjo vlen për të përmendur. Tregjet që janë tregu i shumicës, që i themi ne, dhe tregjet e tjera që janë më të vogla, të postës, postës çoles, si dhe të orizit, janë bërë disinfektime të rrugës, si dhe të bloqeve të banimit që kanë qenë në këto territore. Vlen të përmendet që disinfektimi në këto qerdhe kopshte që është kaluar më parë, do të bëhet një ridisinfektim tjetër që siguria për nxënësit dhe fëmijët tanë të jetë plan të parë. Vlen të përmendet që kemi pasur mbështetjen e qytetarëve dhe ata kanë qenë tepër dashamish dhe optimist dhe na kanë mbështetur në çdo moment. Mbështetja ka qenë dhe nga kryetari për pozicionin që ai zotëron dhe ushtron, por dhe nga profesioni i tij që është mjek, që duhet të jetë më i ndjeshëm për shëndetin dhe sigurinë e qytetarëve. Alina, unë falenderoj për informacionet që na solle në fakt në lidhje me masat që po merren për dezinfektimin e ambienteve publike atje. Në fakt në Vlorë nuk kemi pasur asnjë rast të prekur, por sigurisht prezantimi i këtyre masave na jep shpresë se në fakt nuk do të ketë të tillë. Le të shpresojmë që do ndodhi kështu edhe me kujdesin e qytetarëve, pra gjithmonë e më shumë në rritje për të shtuar masat, për të qenë vigjilent, të ruajmë veten tonë, sepse vetëm kjo është rruga në fakt. Fieri, qyteti i Fierit, në ditën e dytë të shtetërrethimit është thuajse i boshatisur. Në rrugë lëvizin shumë pak mjete dhe gjithnjë më pak ndonjë këmbësor. Jemi duke ndjekur edhe pamjet, lokalet janë mbyllur plotësisht, ndërsa rrugët dezinfektohen sistematikisht nga mjetet e bashkisë. Po zblogjet e përbashkëta të ushtrisë dhe policisë kontrollojnë të gjitha mjetet e dyshuara në shkelje të urdhrit të qeverisë. Ashtu siç duket edhe nga pamjet, pra rrugët janë thuajse bosh në qytetin e Fierit, minimizim i qarkullimit të njerëzve, minimizim i trafikut të makinave në rrugë. Masa ekstreme sigurisht për të ruajtur veten tonë në kushtet e koronavirusit. Në Greqi kanë vdekur sot 2 persona, duke quar gjithsej në 3 numrin e viktimave nga koronavirusi. Lidhemi me korespondentin ton Athin, Artur Bibe. Artur, sa të infektuar ka dhe a ka persona në gjendje të rënda atje në Greqi? Përshëndetje Genta, në fakt deri tani sipas raportimeve të qendrës spitalore për virusin vdekjeprurës COVID-19, janë të infektuar 190 persona, 47 prej të cilëve ndodhen në spital
dhe fatkeqësisht kemi 3 të vdekur. Vlen të përmendet që mosha e personave që ndodhen në spital është mbi 65 vjeç, ndërsa të 3 viktimat që janë shënuar deri tani kanë patur një historik të rënduar të shëndetit të tyre. Genta. Le të shpresojmë që kujdesi dhe atje në Greqi do të bëjë të vetën, le të shpresojmë që këto masa të marra të japin efektin e tyre në kushtet e një pandemie, siç është shpallur prezenca e koronavirusit, dhe me çkam dëgjuar sigurisht edhe dje ekspertët, të cilët kanë folur në një rafsh ndërkombëtar, në fakt pikërisht Europa konsiderohet tani si epiqendra e këtij virusi. Artur Bive, unë falenderoj për informacione, do jemi vazhdimisht në lidhje bashk, por mbetemi në Greqi, ku na pret tani korespondenti ynë në Selanik, është pikërisht Aleksandër Marku. Aleksandër, ju jetoni në qytetin ku shfaq së pari koronavirusi. Si është jetosh atje këtë ditë? Virus të cilët trajtohen në dhomat e izoluara të spitalit Aqepa të qytetit Selanikut. Pamja paradoksale është prej orëve të para të mëngjesit, kur supermarketet dhe tregjet popullore janë të mbushura me njerëz, në kundërshtim me urdhrin e rept të qeverisë që këshillon njerëzit të mos dalin nga shtëpit vetëm në raste të veçanta. Pamjet në supermarket ishin me të vërtetë të trishtueshme. Gjithashtu duhet të përmendim edhe qytetin e Kosturit, sepse aty kemi disa raste të veçanta, pasi u prek një person nga spitali i qytetit dhe si rjedhim, përveç 3 personave të tjerë që u prekën nga virusi, 40 pjesëtar të personelit të këtij spitali janë në gjendje karantine. Dhe në mes të gjithë kësaj atmosfere në Greqi, do të shtoja Genta, kishim dije atë që pothuajse nuk u vure fare nga gjithë opinioni publik, betimin e presidentes së 13 të Greqisë në një parlament të sterilizuar, do të thoja. Të gjithë pjesëmarrësit ishin vetëm disa prej pjesëmarrësve, sepse në këto raste gjithsej marrin pjesë mbi 1000 veta, por aty morën pjesë rreth 100 persona, shumë larg nga njëri tjetri në një sallë parlamenti, siç përmenda. Dhe orët e fundit kemi dhe një postim të kryeministrit Mitsotakis në Facebook, i cili këshillon të gjithë njerëzit të zbatojnë urdhrat e qeverisë, të mos dalin nga shtëpit dhe të marrin masa sa më të repta në mënyrë që të mos kemi shpërndarje të këtij virusi. Genta. Ato urojmë të gjithë, Aleksandër Marku, kudo që jemi në Shqipëri, në vendet fqinje, në gjithë Europën, t'i thuhet sa më parë stop koronavirusit, së pari me masat e mëdha që po merren njëra pas tjetrës për të ruajtur veten, familjarët ton nga kërcënimi i koronavirusit. Lidhemi në këtë momente me gazetaren ton Alma Demirej në kryeqytet. Asaj ka ardhur një SMS nga policia. Alma, më thuaj për çfarë bëhet fjalë? Në fakt, Genta, policia është duke bërë një punë shumë të mirë për të frenuar, le të themi, përhapjen e Covid-19 në vendin ton. Ata janë duke telefonuar. Unë kam patur një telefonat sot nga inspektori i policisë i zonës ku unë banoj, pasi kam rezultuar në sistemin tim sikur unë kam udhëtuar pra në Itali. Por në fakt, unë jam një nga ato pasagjerë të cilët nuk arritëm të dilnim pra për të shkuar në Itali. Në fakt, unë do të udhëtoja në datën 9 mars drejt shtetit fqinj Itali, por në momentin pasi ne kishim bërë check-inin, kontrollin ndaj policisë dhe ishim në gate duke pritur për të dalë, ka patur një pezullim të gjitha udhëtimeve dhe si unë shumë udhëtar të tjerë, dhe në fakt ne rezultojmë në sistemin Teams pasi është kryer i gjithë protokolli. Pasi kemi dalë në gate, kemi hyrë sërish dhe kemi vulosur pasaportat tona dhe kjo e bën policinë që të na telefonojë dhe ne, por ne në fakt kemi qenë thjesht deri në aeroportin e Rinasit dhe jemi kthyer mbrapsht pasi atë ditë u pezulluan të gjitha fluturimet që pas shpalljes deklarimit të rastit të parë të infektuar me Covid-19 në vendin ton, qeveria shqiptare, duke ndjekur edhe rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, pra ndërmori një masë të tillë për të kufizuar lëvizjen e qytetarëve drejt vendeve të tjera që kishin raste të prekura, dhe duhet thënë që Italia u shndërrua e tëra roz pra me me Covid-19 dhe qeveria jonë ndërmori një masë të tillë për të pezulluar fluturimet apo transportin detar drejt shtetit fqinj, e cila u kthye në vatrën e Europës për sa i përket Covid-19-s.
Genda të gjitha masat që janë thënë, kushtet higjienike të parat, larja e duarve, vendosja e maskave, distanca, të gjitha thirrjet që janë bërë nga autoritetet tona shëndetësore, duhen respektuar në mënyrë strikte. Unë kam parë sot, ka patur një lëvizje të shtuar, le të themi, të qytetarëve të cilët kanë dalë për ecjen në këmbë, dhe kjo në fakt nuk është një gjë e mirë, duhet të tregohemi më të përgjegjshëm për të respektuar të gjitha këto masa, për të frenuar sadopak përhapjen nga njëri tek tjetri. Ne shënojmë 38 raste me Covid, paktën kjo shifra zyrtare e deklaruar deri më sot nga Ministria e Shëndetësisë, të cilat janë prekur nga Covid-19. Një pjesë e tyre janë të vetë izoluar në shtëpitë e tyre, pra nuk kanë shfaqur simptoma dhe janë duke u mbajtur në survejancë nga Instituti i Shëndetit Publik në shtëpitë e tyre, ndërsa 12 të tjerë janë duke marrë trajtim mjekësor, edhe pse duhet të ritheksuar, gjendja e tyre shëndetësore është e stabilizuar, përveç një 66 vjeçari, i cili tashmë është duke u trajtuar në terapi intensive në reanimacionin e shërbimit infektiv dhe është i intubuar. Është i vetmi rast që kemi të intubuar pra me frymarrje të komanduar në vendin tonë. Shpresojmë mos të kemi të tjerë dhe mos të agravohen gjendja shëndetësore, mos të agravohet e pacientëve të tjerë. Pasi në rast të kundërt do duhet që të shtohen masat, pra aparaturat e respirimit në shërbimin infektiv. Është theksuar ko më parë, kemi 4 të tilla, por vetëm 2 sot janë në terapi intensive, e moshuara, njëra që është në terapi intensive është në gjendje stabil, dhe nëse do të ketë të tjerë në gjendje më të rënduar, më kanë theksuar mjekët, do duhet që gruaja pra e moshuara të dalë për të liruar vendin dikujt tjetër, pasi ajo ka një gjendje të stabilizuar shëndetësore. Rilidhemi sërish Genda kur unë të jem afruar pranë shërbimit infektiv atje. Alman, falenderoj për informacionat. Sigurisht që vigjilenca dhe kujdesi na mbron. Le ta marrim një shenjë vigjilenca dhe kujdesi dhe SMS-n që erdhi pikrisht në telefonin tënd, dhe të mos harrojmë që pikrisht kolegët gazetar janë pas mjekëve, edhe ata në një vijë të tillë që i ekspozon me vende dhe me rrethana e publik për të cilët duhet bëjnë shumë kujdes. Por Alman, falenderoj për lidhjen. Do të lidhem me kolegen ton Sidorela Agjoni, e cila fal insistimit të saj, fal vigjilencës edhe si gazetare në teren, arriti në fakt përpara 2 ditësh në emisionin Open të Eni Vasilit të na sillte rastin e një zotërie të ri, i cili kërkonte ndihmë të menjëhershme nga 127 me sa mbaj mend, sepse mendonte se mund të ishte i prekur nga koronavirusi. Historinë e tregon tani Sidorela, më thuaj çfarë ka ndodhur. Genta, në fakt, ashtu siç e përmendë edhe ti, përpara 2 ditësh në programin Open në Top Channel, ishte një djalë i cili pasi më pa me mikrofonin e Top Channel, më ndaloi për të më treguar historinë e mikut të tij, që sipas tij, prej 6 ditësh kishte temperaturë të lartë dhe qëndronte i izoluar në shtëpinë e tij. Për këtë arsye, gjatë programit live, jo vetëm Emergjenca, por edhe drejtori kryesor i Emergjencës u paraqitën poshtë shtëpisë së tij në mënyrë që të shihnin gjendjen e djalit i cili dyshoi për koronavirus. Në atë moment të parë nga Emergjenca u mor përgjigje live në emisionin e Eni Vasilit se nuk kishte asgjë për të shqetësuar. Megjithatë, unë vendosa ta bëj këtë lidhje live në këto momente pranë shtëpisë së tij, por jo ngjitur me pallatin e tij, në mënyrë që të mos hapim panik. Dua t'ju them se nga komunikimi që kam pasur me djalin i cili kërkoi në program ndihmë për shokun e tij, më ka treguar se ditën e nesërme, pra pas emisionit Open, ka pasur një tjetër kontroll për personin i cili dyshohej me koronavirus dhe ka rezultuar pozitiv. Edhe një tjetër, të mos hapet panik, është pozitiv, por gjendje shëndetësore e kontrollueshme, çka do të thotë se ka vetëm temperaturë të kontrollueshme dhe gjendja e tij është normale, nuk ka vend për panik dhe nuk ka vend për ta zmadhuar apo për të trembur të gjithë personat që kanë qëndruar, kanë qenë të pakt, por që kanë qëndruar për krah të tij. Ashtu siç më ka treguar jo vetëm miku i tij i cili kërkoi të fliste për emisionin Open, por edhe persona të cilëve unë u besoj dhe kanë pasur komunikim me djalin që ndodhet i kontrolluar tani më nga mjekët dhe gjendet në kujdesin e tyre, më kanë konfirmuar se gjendja e tij është normalizuar dhe është normale dhe nuk ka vend për panik dhe djali po kontrollohet rregullisht. Të dalësh pozitiv në test nuk do të thotë që gjendja jote është e rëndë, pasi siç është komunikuar shumë shpesh edhe nga qeveria, të gjithë mund të jenë të prekur nga koronavirusi dhe nuk e kuptojnë dhe e kalojnë si një grip normal.
normal. Ajo që po i ndodh djalit i cili kërkonte ndihmë në programin Open në Top Channel është koronavirus, por që mund të kalohet duke qëndruar në shtëpi 14 ditë. Miku i tij, i cili bëri thirrjen në programin Open të Eni Vasilit, por dhe një djalë tjetër që dyshohet për koronavirus, po qëndrojnë të izoluar në mënyrë që të mos e shpërndajnë në rast se e kanë koronavirusin. Djali i cili bëri denoncimin në programin e Eni Vasilit nuk ka asnjë shenjë, as temperaturë, as dhimbje koke, as një lloj gripi normal që të mund të dyshojë, ndërsa djali tjetër ka temperaturë por të kontrollueshme, çka do të thotë që mund të qëndrojë në shtëpi 14 ditë dhe ta kalojë si një grip normal. Ajo që është zyrtare është që djali i cili dyshohej në programin e Eni Vasilit ka rezultuar pozitiv. Çka do të thotë se edhe njëri prej miqve të tij mund të jetë pozitiv, por nuk ka vend për alarm pasi mund ta kalojë si një grip normal. Ndërsa edhe njëri tjetër e përsëris, personi i cili u intervistua në program nuk ka asnjë lloj shenje koronavirusi. Megjithatë, ai dhe shoku i tij po qëndrojnë të izoluar në mënyrë që nëse e kanë të mos e përhapin. Ata po ndjekin në mënyrë strikte të gjitha rregullat që janë vendosur nga qeveria, duke qëndruar të izoluar në shtëpi dhe janë miq të tyre të cilët po i shërbejnë me ushqime apo edhe me ujë, po e lën poshtë pallatit, ushqimet dhe ujin, pra mjetet jetësore, po i lën poshtë pallatit, më pas ata zbresin për t'i marrë dhe ngjiten në vendin ku qëndrojnë të izoluar. Dua gjithashtu të theksoj që të dy djemt të cilët qëndrojnë të izoluar nuk rrinë në dhoma të përbashkëta. Njëri ka vendosur të qëndrojë në sallon, ndërsa tjetri në dhomë dhe nuk kanë kontakt me njëri tjetrin. Edhe njëri tjetër e kujtoi që vetëm njëri prej tyre ka temperaturë të kontrollueshme, ndërsa djali i cili u intervistua në emisionin Open nuk ka asgjë për të shqetësuar, as temperaturë, as kollë të thatë apo shtrëngime në gjoks apo në frymarrje. Por si Dorea, përmes këtij rasti ne shohim në fakt se sa të rrezikuar jeni ju që jeni në terren dhe që ju duhet ndonjëherë të intervistoni persona të cilët mund të jenë të dyshuar ndaj gjej rastin që t'ju bëj të gjithëve thirrje që të bëni shumë kujdes, të ruheni duke mbajtur maskat, dorezat, distanca duhet respektuar shumë. E shikon pra se si ndodh që në kontakt me njerëz të cilët kanë gjëra të rëndësishme për të thënë për publikun, të cilët ju nuk i evitoni nga dëshira për të kryer misionin tuaj, ju bën në fakt që të rrezikoni shumë. Ndaj ju lutem bëni shumë kujdes me intervistat me persona që keni pranë dhe që vendosni të nxirrni në mikrofonin tuaj. Lidhemi tani me gazetarin ton Muhamet Veliu. Ai është këtu në Tiranë. Muhamet, linja për ty. Gjenta të përshëndes, bashkë me operatorin Ervin Buzi, ne tashmë jemi të stacionuar në hyrje të autostradës Tiranë-Durrës. Këtu është ngritur një tjetër postoblok, për ish vërtetës Gjenta ka shumë lëvizje automjetesh të cilët të tregojnë autorizimin për katës për të kaluar, pasi kujtojmë që në të gjithë segmentin e autostradës Tiranë-Durrës ka shumë biznese. Madje ka dhe shumë qytetarë të cilët udhtojnë drejt aeroportit të Rinasit. Ata tregojnë biletat e printuara ose nëpërmjet celularëve të tyre. Ne kemi rreth 45 minuta që jemi këtu dhe jemi duke vëzhguar gjithçka çfarë ndodh në këtë postoblok. Vetëm pak minuta më parë është ndaluar një qytetar i cili nuk kishte autorizimin për katës për të lëvizur. Vlen Gjenta për të ritheksuar masën e re e cila ka hyrë sot në fuqi, përsa i përket të gjitha atyre shoferëve të cilët nuk kanë autorizimin për katës. Ndëshkimi është 3 vite heqje e patentës, po ashtu dhe sekuestrim i menjëhershëm i automjetit. Ndërkohë, pritet që policia e shtetit në orët në vazhdim të bëj publike bilancin e të gjitha atyre të cilët janë trimëruar, si të thuash, dhe nuk e kanë zbatuar urdhrin e ndalim qarkullimit. Deri para ditën e sotme, si pas policisë së shtetit janë 725 persona të cilët janë proceduar për mos zbatim të këtij urdhri. Operatori Ervin Buzi në ndihmon me pamje se çfarë është duke ndodhur pikërisht në këtë postoblok ku ka një fluks të konsiderueshëm trafiku për vetë faktin sepse pikërisht autostrada, fillimi i kësaj autostrade lidh Tiranën me aeroportin e Rinasit dhe me bizneset anas saj. Po Gjenta.
Mohamed Veliu, jemi duke ndjekur pamjet që ju na sillni live në këto momente. Ishte pra një përditësim i informacioneve që vinë lidhur me ndalim qarkullimin e përgjithshëm. Mohamed Veliu na solli të rejat e fundit lidhur me këtë. Ishim pra live në Tiranë me këto pamje. Në vijim ne do të kemi një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish në transmetim, por përpara se ta bëjmë këtë, i referohemi edhe një tjetër zhvillimi. Për shkak të një vendimi të qeverisë që edhe mediat duhet të kufizojnë praninë e personave nëpër studio, Top Channel do rishikojë disa nga programet e tij të mbrëmjes dhe veçanërisht të fundjavës në pamundësi për të punuar për shkak se këto programe kërkojnë prani të konsiderueshme të stafit realizues nëpër studio. Megjithse do donim që t'ja u bënim sa më të lehtë qëndrimin tuaj brenda në këto ditë të vështira, puna po bëhet e pamundur. Ne do ta respektojmë këtë vendim të qeverisë, megjithse nuk kemi as pak dakord, sepse në këto momente njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë edhe të shikojnë. Stafi ynë, gazetar, moderator, autor, aktor, teknik, kameraman, stafi ndihmës, instrumentist dhe balerin kanë rrezikuar duke vijuar të punojnë dhe prodhojnë programe televizive. Ne këtu në Top Channel, por besoj edhe kolegët tanë kudo, do vijojnë të sakrifikojnë për dhënë informacione në lidhje me çka po ndodh. Në këtë moment, informacioni për njerëzit në karantinë ka të njëjtën vlerë si edhe ushqimi dhe ky informacion nuk do t'ju mungoj. Ne në Top Channel, Departamenti Informacionit nuk do ta ndal punën për asnjë moment. Kolegët e mi gazetar, kameraman, siç po ju thosha, postproduksioni dhe logjistika do të jenë çdo ditë në terren. E dim që është rrezik duke qenë kaq shumë të ekspozuar, por për asnjë rast e për asnjë arsye nuk do t'i mungoj informimi i vërtet nga ekrani i Top Channel. Shkëputemi për publicitet, rikthehemi pas pak në studio në transmetimin ton Maraton.